Ato që është me rëndësi me thonë prej këtij rasti është se kemi pranuar informata nga qytetarët. Edhe kjo është shumë e rëndësi, përndryshe është normale për neve që ne të bëjmë mbastisje të llojit të tillë dhe të gjejmë armë. Në fakt tash ka ramje në sasinë e armëve që jemi duke gjetë, mirë po kjo nuk ndikon në ato që ne jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm në kryen e detyrave tona në veri të vendit. Po dhe para shumë pra po thoni që janë qytetarë serb, cilët po bashkëpunojnë me policinë në këtë rast për të lajmëruar të tilla raste? Qytetarë shqiptarë ne po më pak, edhe nuk kanë shumë informata, kështu që normalisht që ne informacionet që i pranojmë për 90%, 90% janë informacionet e cilat pranohen nga shtetas kosovar përkatësisë etnike serbe. Kjo tregon edhe për bashkëpunimin shumë mirë dhe besimin që ata kanë tek ne. Sa i përket rasteve kemi filluar thuja me u kthy në normalitet. Tash merremi me vjedhje drunve në Mokën, merremi me paqartësi problemet që kanë për pagesa nëpër taksi, merrem me vendime të lehta trona turpore me persona të dehun, me gjëra të tilla, mirë po duke mos anashkalu punën tonë që ne kemi edhe kujdesin që ne kemi për verimin e vendit. Po dhe ka pasur, sepse ka pasur ose ka një farë lloj përshtypje Zrenshani se këto raste janë shpeshtuar pas Banjskës, pra që janë gjetë vazhdimisht municione, ka pasur edhe aksione të tjera në pjesë tjera të veriut të vendit ku është gjetë armatim edhe më shumë edhe të groposur e tjerë. Kemi pas sasi të madhe të armatimit që kemi kemi gjetë, ju e keni pa, jeni njoftuar nga ana jonë lidhur me veprimet tona policore që janë bërë. Mirë po, ato që mund ta themi është që ne jemi të kujdesshëm me veprimet e tona. Nuk do të thotë që ne jemi duke hasur në sasi të madhe të armatimit, veç se ne kemi zhvilluar ndonjë mbastisje pa nevojë, pa arsye, ne jemi duke hasur në këto armë, këto vepra në bazë të informacioneve që i pranojmë nga qytetarët. Edhe kjo është me rëndësi për neve. Nuk do të thotë asgjë e jashtëzakonshme për neve që me hasën këtë sasi të armatimit, për arsye se janë armë që ndoshta janë më të vjetra, janë të lanuna në vende të caktuara, në shtëpi pabanume, në vende të cilat janë në zona malore. Mirë po, ne jemi duke kryer punën tonë, edhe kjo nuk është që na tregon na bën neve me kon më të pa kujdesshëm. Ne jemi të kujdesshëm vazhdimsi dhe kjo për këtë arsye do vim deri tek rezultati.